Familja Dimoski është koordinator i ri i grupit parlamentar të VMRO Dopomenes, i cili në këtë pozitë zëvendëson Silvana Bonevën, e cila 9 vite me radhë ka mbajtur këtë pozitë në kuvend. Vetë deputetja Boneva publikisht në profilin e saj në Facebook ishte deklaruar se nuk do të jetë më koordinatore e VMRO Dopomenes dhe ishte falënderuar për përkrahjen që ja kanë dhënë deputetët deri më tani. Ende nuk është konfirmuar, por mendohet se sërish koordinatori PDSH-s në kuvend do të jetë Imer Aliu, ndërsa BDI ende nuk ka njoftuar se kush mund të jetë koordinatori tyre radhës, pasi që në Xhatia Kupi nuk është rizgjedhur deputet në këtë mandat.